Pse dëshvarosur vllai i Nasim Haradinaj, Agron Haradinaj, si e morët lajmin e vdekjes së tij? Realisht një lajm i trishtuar, i dhimbshëm, për vetë faktin që familja Haradinaj nuk ka vujtë shumë edhe në rezhimin e Miloševićit, po edhe tani mas lufte, kur dihet që padrejtit nuk i kanë dalë asnjëherë. Prandaj ka qenë e rëndë për mua, për bashkëftetar, po për gjithë shqiptarët, edhe qenë shqiptar natyrisht. Zotri Nasim Haradinaj gjendet në Hagë. Pra, gjykata speciale nuk e lejoj që të marrë pjesë në varrimin e tij. Qa thëmë? Në mëndon, kjo është pa koment, realisht. Në mëndon, kjo ngjarje që ka ndodhur me vllavën e ndjerit është e prekshme në tregu drejt. Në mos me pas mundësi që me ndohat momentumin e fundit një grosh dhemi me qitë e vllai vetë, me bashkëftetarën e vetë, është vërtet e shtarë.